Me pjesëmarrjen në frontin evropian, Partia Demokratike Shqiptare e shpreh për kushtimin e saj në rrugën drejt antarësimit të plotë të vendit në Unionin Evropian, ku të drejtat dhe vlerat e qytetarëve janë në qendër të agjendës politike. Të gjithë kemi të drejtë, por edhe përgjithësi të kemi fushat demokratike dhe si qytetar të vlerësojmë cili prej kandidatëve ka vizion më të mirë për të ardhmen dhe të lëvizim për para. Presidenti i arshëm Maqedonisë së Veriut duhet të jetë një udhëheqës i aftë, i përkushtuar për përfaqësimin e interesave të qytetarëve të vendit tonë. Ai duhet të ketë vizion dhe vendosshmëri për të përshpejtuar proceset e zhvillimit, të promovoj paqen dhe bashkëpunimin ndërkombëtar dhe të përfaqësojë me dinjitet imazhin dhe vlerat e vendit në skenën botërore. Partia Demokratike Shqiptare mbështet doktor Bujar Osmanin si kandidat i frontit evropian, i cili përfaqëson një nivel të lartë të përgatitjes dhe kompetencës në fushën e diplomacisë. Me përvojën dhe njohuritë e tij, ai është në gjendje të udhëheqë me sukses në përballje me sfidat komplekse dhe të adresojë nevojat e qytetarëve tanë në nivel evropian. Prandaj, ftoj të gjithë antarët të gjitha partive politike pjesëmarrëse në frontin evropian, ftoj të gjithë simpatizantët, gjithashtu ftoj edhe mbar popullatën shqiptare të mbështes kandidatin e frontit evropian, Dr. Bujar Osmanin, dhe frontin evropian për të sjellë unitet dhe përparim në vendin tonë. Letë jetë dita e zgjedhjeve, ditë kremtimi.